Në kishën e vjetër ortodokse, fjetja e Shën Maris në Pogradec, kishë e cila mban emrin e nënës e Krishtit, besimtarët kremtuan ditën e madhe të saj. Festa e fjetjes Ylinse skremtohet çdo 15 gusht e paraprirë nga dy java gjërim kreshmor. Besimtarët e shumë të lutën për shëndet dhe mirësi, si dhe ndezën qërim për familjet dhe jetën e tyre. Mesha e sotme u drejtua nga atë Vasil Vasili. Kjo fest është për të përkujtuar vdekjen dhe lavdërimin e nënës e Krishtit, ajo shpallë që Maria u mor nga Perëndia në mbretërinë qiellore të Krishtit, në të përmbushurit e ekzistencës së saj trupore dhe shpirtërore. Tradita e kishës thotë se Maria vdiq, siç vdesin të gjithë njerëzit, si pasojë natyrës së vdekshme njerëzore. Kisha ortodokse na mëson se Maria nuk ka mëkate personale. Megjithatë, në ungjillin e festës, në shërbesat liturgjike dhe ikonën e fjetjes, kisha shpallë se Maria me të vërtet kishte nevojë të shpëtohej nga Krishti, ashtu si të gjithë njerëzit janë shpëtuar nga mundimet, vuajtjet dhe vdekja e kësaj bote. Maria me Krishtin e saj hyjnor në duar, quhet në traditën ortodokse imazhi i kishës.